Në kuadër të javës kulturore meksikane, e cila do të mbahet në vendin tonë prej datës 13 nëntor deri më 16 nëntor, këngëtari i mirënjohur Israel Varela do të vijë në Shqipëri për të përmbyllur më së miri këtë javë dinamike. Më 16 nëntor në orën 19 tek Katedrala Ortodokse në Tiranë, artisti Israel Varela do të prezantojë një pjesë nga albumi i tij 10, Frida en Silencio. Ky album i dedikohet artistes gjeniale meksikane Frida Kahlo, duke sjellë letra dashurie dhe pikturat e saj në muzikë. Por përveç këngëve nga albumi i 10 i tij, nuk do të mungojnë dhe disa pjesë të përzierdhura nga albumi Elesius. Kompozimet origjinale të Varelas janë një përzierje rralle jazzit me ritmet e shpejta të flamencos. Varela është një nga artistët më të arritur të brezit të tij dhe për 15 vitet e fundit ka qenë një nga muzikantët më të kërkuar të jazz, world, flamenco në Evropë, Azi, Lindjen e Mesme dhe Amerikë, duke udhëtuar vazhdimisht nëpër botë. Origjinaliteti dhe stili i tij dallues si kompozitor, baterist, këngëtar dhe producent e kanë lejuar atë të performojë me eksponentët më të mëdhenj të jazzit, flamencos, muzikës klasike dhe popit. Mbrëmja 16 nëntorit padyshim premton një atmosferë gjallëruese dhe festive.